rezultati i tij, duke ditur se mat testi mat në mënyrë të përgjithshme njohuritë e matematikës, rezultatet e tij ishin shumë të shoqyrshme që kalonte në nivelin e 99% për shkollën nëntëvjeçare. Kemi vazhduar kaluar programin e klasës 2, klasës 3, shumë shpejt me Dionisin, vetëm kemi dhënë ato njohuritë kryesore dhe konceptet kryesore, pasi Dionisi ishte i aftë që të zgjidhte ekuacionet, po mbase mosha shumë e vogël, nuk dihte një koncept shumë të vogël elementar. Kemi kaluar programin e klasës 3 dhe klasës 4. 2 muaj më parë kemi vazhduar me programin e klasës 5 dhe ne mendojmë që deri në fundin e vitit shkollor, këtij viti akademik, të kalojmë dhe programin e klasës 6 me Dionisin. Kur futemi thellë matematikë së bashku me Dionisin, nga njëherë i thirë vetës dhe thëmë, këthejmë brapshtë që është një fëmijë 6-vjeçar. Këto lloj fëmijësh të talentuar duhet të keni përkushtim ndryshe nga Ministria e Arsimit. Nuk janë të gjithë mësues ato që mund të mësojnë një nxënës të tillë. Këtu flas dhe për vete. Unë mundohem vetëm të rris nivelin atyre gjërave që Dionis din. E ardhmi e Dionisit duhet gjykuar nga personalitetet të ndryshme të fushës së mësimdhënies. Ishte vetëm një vjeç e gjysëm kur ne vëmë re që Dionisi kishte mësuar shkronjat e alfabetit anglisht. Ato i tërhiqnin vëmendjen kudo që i shikonte, në televizion, në për libra, në për supermarkete, në për rrugë, dhe më pas ne e prezantuam me alfabetin shqip. Vëmë re që ai bënte një lidhje logjike ndërmjet shkronjave të alfabetit anglisht dhe atij shqip. Më pas ai filloi të shkruante në ajër. Ne mendonim se kjo ishte një diçka normale që mund ta bënte çdo fëmijë, por më pas kur i dham fletore për të vizatuar ose për të zgarravitur si çdo fëmijë në atë moshë, vëmë re që ai filloi të shkruante këto shkronja. Madje më pas filloi të lexonte fjali, edhe me kalimin e kohës, rreth moshës 3 vjeçare, ai mund të lexonte rrjedhshëm tekste më të gjata, aty filloi dhe leximin e librave për fëmijë, enciklopedira të ndryshme. Shuj në fund, atë shkojmë tu. Jeshuj. Dionisi arriti të mësë, pasi gjeti një atlas të anatomisë në librat e mi, arriti të mësoj gati për 2 mbazdit e gjithë anatominë e njeriu. Dhe ndërsa ne kemi qënë në një vizit e pediatri, gjen aty një grafi dhe filloj të interpreton dhe pjesët e mushkrit, zemrën, kockat, gjitha, arindet i... Aty na çuditi dhe ne, se dinim që dindejnë anatomin, por nuk e mendonim se do arindet të bënte lidhjen dhe grafia. Aktualisht ne po hasemi në vështirësi përsa i përket arsimimit të ti, për Dionisin jemi konsultuar me një psikologe në New York që merret me apo stafat me fëmijët giftit, si thonë. Dhe na ka sugjeruar pasi përshkruam gjithë situatën që tani ju duhet të mendoni vetëm Harvardin ose Oxfordin për Dionisin. Dhe duhet ta përgatisni për këtë gjë. Për të vazhduar në këtë shkollë duhet një shkollë internacionale. Puna është se edhe internacionale të jetë shkolla, ajo duhet të ketë një program të veçantë, specifik, si pas avantajeve që ka çdo fëmijë, cila në Shqipëri është e pamundur të realizohet.
mësoja një gjë dhe mendoja që do rrekonte si gjithë fëmijët e tjerë që duan disa mësime për të mësuar. Ja jepsha sotën, herën tjetër kisha të bërë pjesën. Një tjetër dhe ai libri që zakonisht me fëmijët e tjerë më shkon 3 muaj e gjysmë, Dionisi për 3 javë kishte mbaruar gjithë. Gjatë gjithë kohës do program të ri, domethënë vetëm asimilon. Lodhem një çik për të vazhduar, domethënë gjithmonë një gjë të re. Megjithatë fundi është thjesht zakonisht i lumtur dhe i kënaqur se ky i bën edhe kollaj, edhe bukur, edhe mrekullisht mirë.